Ministri Brënqëm i Kosovës, Gjellar Zveçla, konfirmoj se Serbia i ka refuzuar vizitën e planifikuar në luginën e preshevës. Ministri tha se kryetar i këshillit komtar shqiptar, Nevzat Lutfiu, eftoj më 29 nëtorë për të zhvilluar takime në selin e këshillit në tri komuna shqiptare në Serbi, por dhe për të takuar me deputetin e vetëm shqiptar në parlamentin e Serbis, Shaip Kamberi. Në respektim të marveshe së Bruxelli dhe praktikave të dëritanishme, për mes Ministrisë të punëve të jashme dhe diasporës, për solëm dhe të dhanat për nevojshme të delegacionit tonë në zyrën dërlisa të Sërbis për leje hyrje, zyrtari ju në dërlidhës në Beograd, me njëftoj se kërkesa për të vizituar luginë në u refuzua nga autoritetet sërbe, pa asë arsye dhe shpjegim, kjo akti Beogradin dhe vizitësime si dëshmon qasjen destruktive dhe shtypin e vazhdueshme të saj, Ministri konfirmojë se refuzimi nga Serbia nuk izbea spak qëllimit dhe angazhimin e Kosovës për shqiptarët e luginës e preshevës, për të cilat tha se përpallet me shqecime dhe padrecin nga ana e Beogradit. A i theksoj se për qështin e vizave të zyrtarëve shtetëror, për shtina të veprojë mbi parimet e reciprocitetit dhe Beogradit.